Hëngrët futat e thata? U karikuat? Do ma bëni qik shrekun? Po mirë, të ta them. Po si shë gjë, biskota? Po. Ajo është martuar me njëri unë kek. Njëri unë kek? Njëri unë kek. Po me njofi njëri unë kek, që jeto ke rruga tre eri. Po, ajo është njëri unë kek. Njëri unë kek? Njëri unë kek? Njëri unë kek. Lordin, e gjetëm. Pasqyr, mos e thuaj ati asë që. Futem rrë. E thua. E, jam lodhë shumë me ju kukla. Në shqit durimi i mori fund. Jo, do më tregosh atë promo. Jo, kopsat e mi aprikome.